drita s'kem tash 2 muaj gjys. Gjithsa librat e paguam me drita 2 muaj gjys pa drita. Bosh, s'ka ma të bosh, që di drita jo. Punë si mja, kam grun me 16 shkolle, kam pa punë. Kam djali 25 vjesh me 12 shkolle pa punë. Kam tjetër 20 vjesh, 12 shkolle pa punë. Kam nosën e djalt e kam pa punë. Tërë kur shasht, tërë pa punë jem betë vetë këtu kari, këtu hadrë. Kam i dysen të vogullë tu, me angëllë që edhe buka thatë nuk ne e delë ta. Jem demokrat që në mëve të nishin, Selim Nel Hasan, ga tropoja, ka votu për PD-në, dekteri tash. Valla e tëshe mas më ka prishi dikati. Kështu shprehet Selim Hasan nga tropoja, i cili zhvillon për e vitesh një aktivitet privat, biznes të vogël në Paskuqan. Zoti Hasa tregon pa droj se vërtet është antar i Partisë Demokratike qysh prej vitit 1991. Por sot ai nuk beson më te kjo forcë politike, e cila po e çon Shqipërinë drejt një tetat pjete që mund të rezultojë pak thim brapa, nëse vetë qytetarët nuk do i marrin në dorë fatet e vendit në zgjedhjet e vitit 2013. Tropojani Hasa rënkon ndërsa tregon bllloqet që nuk mbarojnë, ku borxhet janë të shënuara sipas një rregulli të brendshëm, nga më të freskëtat deri tek ato me shumë zero nga mbrapa. Libat e borxhe janë te të s'balë ma për zotën, gjynasht me folp. Nuk ka, nuk i e që a thua në botë, Kanë bekaj milion, 1.200.000, vetë jam 2-3 milion, 5 milion borxhe të tregtarët, për zotën. Borxhe mund të jenë 4-5 milion, 4 milion gjysë, 5 milion janë borxhe. Unë mund jam 6 me tregtarët. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama, i cili ka zhvilluar takime në disa nga bizneset e vogla të Paskuqanit, tha se kjo punë nuk vazhdon dot më kështu. Partia Socialiste, siguroi Edi Rama, nuk mund kursësi ta lërë Shqipërinë të katandiset në krah të Nigerisë dhe Etiopisë, sa i takon korrupsionit. Por po ashtu, Partia Socialiste do të financojë më shumë për arsim, shëndetësi. Do t'i jap një ndihmë konkrete edhe gjallërimit të sipërmarrjes së vogël, duke ja hequr taksën e biznesit të vogël. Kjo punë nuk vazhdon dot kështu. Është një rënim i vazhdueshëm, 3 minuta nga Tirana, megjithëse në Tiranë gjendja nuk është më e mirë kur vjen puna ke biznesi, thonë se kjo është thjesht. Ja sa tas për çop në buks. Vet punësim. Pa. Po taksën e biznesit të vogël ne do ta heqim. Dhe absolutisht janë i bindur që në qofë se do ulim maksimalisht dhe taksën e korupcionit që e katandisi Shqipërinë me Nigerinë, me Etiopinë, turpi madh, simbole të korupcionit botëror, do gjejmë mundësi edhe të financojmë më shumë për arsimin e fëmijëve, të financojmë më shumë për shëndetësinë, financojmë më shumë patjetër për ekonominë, se ndryshe